Gjesi Përtëgjit, mirë mëngjesi diri tek ju, miqtë dashur, dhe mirë se vini në programin e mëngjesit Fresh Air në kuadër të televizionit 21. Sot jemi data 19 prill, unë uroj që java t'ju jetë filluar mbar të gjithë ju dhe do të kaloni si është më së miri, të keni mjaftë suksesshme dhe të jeni të kënaqur me të gjithë ato që do t'i keni gjatë kësaj jave, po edhe në vazhdimësi. Tash do të ndjekim edhe mutën dhe shohim se çfarë temperatura do të vijojnë sot në vendin tonë, mënyrë që edhe ju të jeni më të përgatitur gjatë ditës së sotme. Në orët e mëngjesit temperatura do të lëviz prej 17 deri në 30 gradë Celsius. Pas dite do të kemi temperaturë 25 deri në 32 gradë Celsius. Në mbrëmje kemi më të mjegullt me temperaturë prej 15 deri në 23 gradë Celsius. Ndërsa gjatë orëve të natës temperatura do të lëviz prej 12 deri në 15 gradë Celsius. Thank you.
pjesërish bashkë, të shkarovën edhe shtypi të torë, datë se qëfarën në kanë shkruar gazetat, gazeta koha titull kryesor ka paralele Macedonëse edhe ku s'ka nevoj. Është kjo loja me paralelet e gjimnazit të Zhytoshës. Shqiptarët përpresin ndërkomtarët. Për një vend puna aplikojnë 45 kandidatë. Shemë se qërë ka në faqën e dytë të kse gazete, se përket gjimnazit të Zhytoshës, ku thuaj se ka më shumë paralele Macedonase edhe ku s'ka nevojë, vetëm që të mos figurojnë si shkollat të pastra në gjuhën Shqipe, Ministri Arsimit dhe Shkencës, është në gjendje të kërkoj formimin e paraleleve Macedonase edhe në shkolla ku numri i tyre është 0. Kështu pavarësisht sigurisë nuk do të regjistrohet asnjë nxënës jo shqiptar në gjimnazin Ri Lindja, të Zhytoshës është planifikuar formimi edhe i një paralele Macedonase. Ndërsa për një vend punë aplikojnë 45 kandidatë, duhet se raporti Agjencisë së Administratës për vitin e kaluar në krahasim me vitin 2014 është shënuar një rënje e vogël e numrit të personave që kanë aplikuar për punë në administratën shtetërore. Gjithsesi në vitin 2014 në një vend punë në këtë sektor kanë aplikuar 65 persona, ndërsa vitin e kaluar vetëm 45. Shqiptarët po presin ndërkombëtarët. Kërkohet modalitet për te kalimin e krizës politike. BDI dhe PDSH thonë se janë në një vijë me ndërkombëtarët sa i përket te kalimit të krizës politike, ndërsa partitë e jashtë parlamentare shqiptare kërkojnë prolongimin e zgjedhjeve. Në faqe 4, Macedonia para fundit në rajon. Indeksi Gjerman për ekonominë dhe demokracinë. Macedonia me 6.86 pik është e para fundit në rajon, ku kryeson Malezi me 7.48, Serbia 7.43, ndërsa Shqipria është e fundit me 6.71 pik nga 10 pikët e mundshme. Shtetit u blej firmave makineri, kofinansimi prodhimtarisë. Prokurorët e Janivës nuk duan mëshirë. Kërkesat e reja për shfuqizim të apelacionit. Tre prokurorët e falurat të prokurorisë speciale publike për mes letrave të ndara e kanë kërkuar presidentit Ivanov që ta shfuqizoj vendimin për falje. Prokurorët shkruaj nëse Ivanovi vendimin e ka bazuar në nejne jo egzistuese. Jolevski, kriza e migranteve i te kaloi parashikimet. Faqe 6, thot shumë mysafirëve nga qytetet e tjera. Moti ngrohë, soli, lypsit rrugëve të Gostivarit. Diskutohet platforma mediale dhe shoqërisë civile. Promovohen vitrinat e reja në qarshi. Merë fund restriksioni i ujit në Tetov, pas 5 muajve furnizim me ndërprerje. Gjatë këtyre 5 muajve të kaluar, qytetarët janë përballur me restriksione prej 4 orëve në ditë dhe atë nga 1 orë në mesnatë deri në ora 5 në mëngjes. Tashmë ujë ka në çdo pjesë të qytetit dhe nëse ka ndërprerje diku atëherë ajo ka të bëjë me defektet që paraqiten në rrjetin shpërndarës të ujit të pishëm brenda në qytet. Fëmijët jetim vizitojnë komunën e Çajirit. Në Universitetin e Evropës Jug Lindore 10% më shumë student. Për pun presim 5500 persona në Kërçovë, nuk është i kënaqshëm nivelli i arsimimit. Të kthehemi lojrave popullore, teknologjia moderne pasivizion të rinjët. Pediatri i njohur Dibran Arben Agolli thotë se mbi 70% e fëmijëve pikërisht për shkak të përdorimit të tepruar të kompjuterit kanë probleme me sytë, por edhe deformitetet që paraqiten në shtyllën kurrizore. Shohim se çfarë tjetër ka në gazetë, nga shëndetësia, mos i bëni këto gjëra sa po të zgjoheni. Të ndani alarmin për të fjetur dhe pak. Është një gjë që të gjithë ne që zgjohemi herët zakonisht në mëngjes jemi në punë, e bëjmë një gjë të tillë, në mirë po e dim se edhe nuk duhet, për arsye se ndonjëherë mund të vazhdoj me gjë më tepër se sa duhet edhe pastaj nuk dim se nga e kem kokën kur zgjohemi në mëngjes duke vrapuar. Të pini kafe sapo të zgjoheni, edhe kjo është një ritual që besoj se shumica e bëjnë, mirë po edhe kjo është e gabuar.
të mos e rregulloni shtratin. E kjo pak, ndoshta, mos rregullohet shtratin. Gratë pas lindjes kanë nevojë për fizioterapi. Pas lindjes është e zakonshme që gratë të përjetojnë probleme si mos mbajtja urinës, ndarja e muskujve abdominale dhe të kenë dhimbje të legenit. Kjo është dëshmuar edhe nga një studim i ri i revistës Bjok, studiosit kanë intervistuar nënat e reja duke i pyetur për dhimbjen që ato kanë ndjerë pas lindjes. Çokolata në shtatzani i bën mirë fëmijës, të gjithë ju që ndoshta jeni ju gra që jeni shtatzan dhe jeni të kena ndjekur, do thotë të duhet të konsumoni çokolatë se i bën mirë fëmijëve. Një arsye më tepër për të konsumuar çokolatë. Pia ideale që eliminon dhjamin e barkut. Do thot, kjo pije ka nevoj për një gjysmë limoni, një kastravec, majdanos, një lukë qaj e gjengjefil dhe një të tretën e gotës me ujë. Në faqe në ndin nga sporti, katër të lënduar me syrë edhe menagjeri Ramadani, detajet e reja pas racizmi dhe dhunës në ndaj kryesisë shkëndijës. Spars të pandeshëm në play-off, fitojnë edhe Cavaliers. Fal triumfit në Monte Carlo, kuptova se jam ende kampion. Leicester përjashton tifozë, shesin biletat për 17.000 euro. Barca Atletico Real, ja kalendari 5 ndeshjeve të fundi, shkruan në gazetë. Faqja e fundit tregon trashëgimtarja Skënderbeut një mbretëresh bukurie. Hapet në Gjenevë muzeu për Charlie Chaplin. Gazeta Lajm, titull kryesor ka Shqiptarët e Maqedonisë nuk friksohen as prej Bashkimit Demokratik për Integrim, as nga forca e Rusisë. Në faqen 2 të gazetës Lajm thotë Besar dhe Komuniteti dhe PPD kërkojnë shtyrje në zgjedhjeve dhe anulimin e aboliacionit. Zjade e Sela jemi për bashkëpunim të vërtet, jo vetëm deklarativ. Lajm zbulon emrin e politikan nga Maqedonia që u arestua me 100.000 euro. Shqiptarët e Maqedonisë nuk frisohen as prej BDI-s, as nga forcat ruse, thuhet se ridefinimi u bën në kohë kur bota ishte unipolare dhe garantuese i ridefinimit ishte perëndimi, kurse Rusia ishte jashtë lojës. Përveç që keni vepruar kundër ligjit, më keni ngatëruar. Fatime Fetaj, Lile Stefanova dhe Gavril Bubevski thonë se falja e tyre është bërë në bazë të një ligjin jo eksistent. Dhe se nuk është e ligjshme të falen personat që nuk janë ende as të dyshuar. Një arsye shtesë për shfuqizim ka vetëm prokurorja Fatime Fetaj, në rastin e saj, Ivanov ka falur personin e gabuar. Shpendameti jam tifozi Shkëndijës si jasin asulmuan huliganë dje në Maqedoni. Në faqe 6, shkolla publike dhe feja. Krasimi të pakrasueshmëve. Problemet që i kanë të gjitha ata që mendojnë diçka shumë gjatë. Njerëzit do të robotizohen gjithë një më shumë, është një lajm tjetër. Tërmet në Ekuador, 233 viktima, shpallë gjendje e jashtë zakonshme. Faqja e fundit e gazetës Lajm, çifti gjen të vjellën e një balene në plazh, vlera 60.000 dollar. Meduzat e pavdekshme, thyet pakoja postare që vinte nga shtetet e bashkuara të Amerikës, dalin në 1.000 breshka uji. Shohim tash edhe portali jurnal.mk, çfar ka të shkruar sa i përket lajmeve. Lajmi i parë që vjen në këtë gazetë, në këtë portal kërkëndjes, thot panajiri i turizmit, hotelierisë dhe gastronomisë, Travel Fair 2016, benzina shtrejtohet, ndërsa dizeli me çmimin e vjetër.
Studente në protest para qeverisë u drejtohet policëve, hiqni uniformat edhe bashkan gjituni me ne. Negociata në Vjenë vënhojte pse vetëm liderët e 4 partive dhe jo edhe organizatat. Protest në Kumanovë, Zoran Damjanovski nuk duhet falur persona që janë në nëhetim. Shtatë muaj papunime në urën e ibret, banorët akuzojnë Evropën. Matoshi shpendje e kamirëve të vendosja të e zhdor nga etnonacionalizme. Oke, ishin këto disa nga lajmet të cilat vijojnë edhe në portalin journal.mk edhe ju do të keni mundësi do të të lezoni lajmet më detajisht në gazetën Koha, në gazetën Lajmë, si dhe në portalin journal.mk. Kur vetësimi të portalet, mos harroni të ndiqni edhe portalin e televizionin 21, tv21.tv, është ky portal i cili gjithçka sjell në kohë reale dhe gjithçka çfarë ka në vendin, ndodh çdo ngjarje në çdo vend të Republikës së Maqedonisë, ne sjellim deri tek ju. Tash do t'ju lejmë në shoqërimin e një pike muzikore dhe kthehemi vetëm pas pak për të vazhduar me pjesën e mbetur për sot. Dhe jemi rikëtër sërish, pasi që pa me dhe reportajin Dita Ime, cila përgaditet nga kolegu Ademir, po kësaj radhe ishte kolegja Evi Shkopi, ajo e cila kishte marrë për sipër për të nësjel këtë reportaj në mënyrën më të mirë të mundshme, ku shfaqëm edhe aftësit, po edhe atë se si kalon e ditëm dhe kohën e lirë personin e fjallë. Ndërsa, me nesër në studio, kemi një sportiste. Sportiste, studente, refere, e se ndryshe të quajmë përveç se të gjitha këto do të nëjzbuloj ajo vetë ku temat të cilën do të diskutojmë është edhe kyqja e femrës saj përket pjesës së referimit, për arsye se është edhe referia e para, po edhe vetëme nëse të quajmë kështu edhe në moshtë të rej e cila e ka si pjesë profesionit këtë qështje. Mirë më nëgjesi dhe mirë se në erë dhe bisa. Më nëgjesi dhe mirë se u gjeta, falim derit për ftesën dhe besoj se dhe jetë një më nëgjesi bukur edhe për të tjere që kuesi si që në ndjekin. Po pa tjetër që dhe tjeti bukur, kur me ne është një vajë si ti, një femër si ti e Zoja e Gjude dhe që nga mosha 6 vjeqare pak parës kur biseduam, meresh me sport dhe nuk kishte sport në të cilin më duke se nuk kishe kaluar. Është e vërtet, mund të quaj se me sport jam rrit, dhe vazhdoj të rritem. Sporti është diçka pjesë e jetës tim. Sporti mund të them se është një frymarrje për mua dhe nuk e kam problem çfarë do lloj sporti që mund ta marr. Thjesht është një kënaqësi për mua në jetën time. Si erdhi deri te dashuria ndaj sportit, ndoshta ata që jam këtu apo janë prindërit ndoshta ata që në 6 vjet kur ke qenë të kanë shtyp. Nuk e di, mund ta them se edhe prindrit shtytës në atë moment se ka qenë edhe një dëshire imja. Se ne si fëmijë që jemi kemi ëndrat tona, çdo fëmijë ka ëndrën e tij. Dhe duke shiquar filmat të ndryshme me sport, artet marciale, më pja e dëshira që vazhdoj sportin e karates. Po në ndërkohë kam pas edhe dëshirën që vazhdoj sportin e futbolit, po në atë kohë ka qënë ndryshe, nuk ka pas klube shqiptare me femra që të mund të vazhdoj atë që kam dashur, po nuk mund të them se edhe sportin e karates nuk e dua, se sporti dashurisë time është sporti karates. Me atë jam rritur dhe vazhdoj të rritem akoma, më jep një frymëzim shtesë. Por dita ditës ishin edhe prindrit shtytës kryesor që mua më solën deri këtu dhe vazhdoj të më qojnë më lartë. Shkonë vetë më lartë për arsye se jesh shumë aftë. Sa e përket karates, përveç karates ka qenë edhe futbol e pjesë e jutja. 3 vite apo jo? Po, 3 vite ishin. Dhe si ishte ajo periud kur mereshe me futbol? Apo prapë dëshirat? Dëshira, po të gjithmonë dëshirat, gjithmonë ketë diçka, kur ketë një dëshirë prapë fillon të ndjesh pak, kush e di nëse ke një sport, po prap me ndonë atë që e ke pas dëshirë gjithmonë. Por, bas disa vite shuar një klub në qytetin e Strugës dhe është i vetmi, As United, ku aty fillova apat e para në sportin e futbolit, por ishte një problem se gjithmonë kam pas probleme me konflikte, mund të quaj, me prindrit dhe trenerin e karates një kosisht, se isha e aftë zgjuar në sportin e karates, pse atë kohën energjin të argjoja dhe në sportin e futbolit. Po gjithmonë ka qenë ajo dëshira im që dua të vazhdoj, dua të aprovoj, diçka që dua, që kam dashtë më herët. Por dita ditës pas se
në moment pata edhe një lëndim, edhe nuk ishte diçka që të më jep shtytës për më lartë që të vazhdoj edhe sportin e futbollit. Po kur vim në moshën 18 veçare, si thonë tek ne, vendosim ne për jetën tonë. Po s'mund të themi që vendosim ne për jetën tonë, se prindrit gjithmonë ta duhen të mirën, kjo është fakt. Dhe mund t'ja sugjeroj çdo fëmije që prindrit janë të vetmi që na duhen të mirën dhe të na shohin sa më lart. Po si pata lëndimin në sportin e futbollit dhe ula mendova, thash do vazhdoj veçën sportin e karates, aty ku rrita dhe vazhdoj pse mos të kem sukses në sportin e karates, të tërhiqem të paktën në sportin e futbollit, mos i përzihet gjërat, se është ngarkesë. Se sport futboll, karate është ngarkesë edhe psiqike. Plus i edhe studentë. Po normal, është atko isha edhe në shkollën e mesme isha në atko. Po kur thon dëshira e parë gjithmonë realizohet, nëse nuk je aktive në futboll dhe jesh aktive në pjesën e referimit. Po, tash je edhe studente apo jo? Ja, studente në vitin e tretë në fakultetin e Tetovës, kulturë fizike, jam viti i tretë atje dhe sport është pak vështirë se tek ne nuk ka edhe shumë femra në drejtim sport. Më vjen keq për këtë fakt që vajzat të reja, artëmëria jonë, brezat e rinë, pse mos ndjekin hapat të mire me sport, se sporti është gjithmonë shëndet. Por besoj se vitet që të kalojnë, ky numër të ndryshohet, rritet numri femrave akoma më shumë në fakultetin tonë. Pikrisht këtu edhe doja të ndalem, për arsye se arritjet tua janë të shumta, mirë po tani je edhe refere, po të ndalem i tash edhe të kjo çështja e vajzave që nuk apo sa janë të kyçura në këtë drejtim dhe sa e ke të vështirë ndoshta të pranojë rrethi ty si një refere shqiptare, qofshin meshkuj, po qofshin edhe femra, të cilat ndoshta mund edhe të gjykojnë se pse pikrisht refere. Po deri tani gjykime nuk kam pas që të flas për këtë pjesë, por më tepër mund të them se më kanë pas lavdërata, më kanë ngrit, më kanë dhënë moralin akoma më tepër që unë të jem një shtytse kryesore edhe për të tjerat, për femrat tjera. Por tek ne ende nuk e kuptojnë atë fakt se gjithmonë nuk ka të bëjë as pak që femër mashkull, gjinja mashkullore duhet të jetë në pjesën e futbollit, kjo nuk mund të bëhen as pak, nuk ndikon as pak, sepse nëse din punën, nëse i din rregullat, pa marrë parasysh gjini femërore ose mashkullore, gjithmonë dhe kryesh me sukses. Kështu që shpresoj të jem unë shtytse kryesore edhe për gjinin femërore që vijnë në vijim. Nuk është as pak problem, edhe okay, mentaliteti tek ne, ofendimet që kemi brenda ndeshjes, ndihesh pak keq, po mësosh, edhe unë kam edhe prindin faktikisht, kur më shihna për ndeshje, i them, babi, si nuk ndihesh keq, se vajza jote, normal, prind. Gjithmonë më ka këshillu, kur ty ish brenda në stadion, mos i dërgjo të tjera. Ti je stadioni edhe lojtarët jeni. Tash, çdo kush tregon kulturën e vetë, se me ofendime me gjëra askush s'ka arrit. Nëse dikush e kupton sportin, nuk do ketë atë kulturë që e bojnë. Nuk duhet të ketë gjukime, gjukime, ofendime. Duhet të ketë sport dhe kryen. Por besoj se do ketë akoma më tepër sukses nëse të kyçen sa më tepër femra në sportin në pjesën e referimit, se s'mund ta quaj sport. Po besoj të ishte një sukses i tepërt. Ndoshta tash edhe që janë duke të ndjekur ty edhe frymëzohemi në ndërkohë ndo një femër që ndoshta pak ka qenë në më dyqe, mirë po do doja të di se është edhe në gjarja e fundit në salën sportive që ndodhi këto pikrisht mes ndeshjes së fundit ku kishte edhe një kacafytje mes tifozëve. Sa ndodhë kjo edhe në sportin e karatez që të referimit? Sporti karatez më tepër kacafytje ndodhi me mund të quajmë edhe me referët, se gjithmonë është ai referi. Tek ne është e vështirë, në karate ndryshojmë pak gjërat, pjesën e referimit edhe karates. Se në karate ndryshojmë shumë rregulla që tani janë 5 refer, dhe nëse vendosin 2 refer në të njëjtën anë që të kundërshtarit, atëherë është pikë për atë kundërshtar. Por tek ne ndryshon kjo pjesë e referimit në pjesën e karates, se gjithmonë nuk dua të cek më tepër këtë se si thon pjesa maqedonase ose shqiptare, gjithmonë kemi qenë të shkelur, ta them kështu, nuk e kam problem as pak, por besoj se dita ditës dhe ja tregoj me punë që ne jemi shumë para tyre, në gjithë shka. Por jo gjithmonë mund të gaboj referi, këtë duhet ta kemi parasysh, gabimet mund njenë edhe nga anët
Tifozët gjithmonë gjejnë një mënyrë, një shkak, një arsye. Nuk është arsyeshme pse ti lishosh referit ose pjesës të klubit. Ajo nuk e shoh të arsyeshme atë pjesë. Aty gjithmonë është ai pjesa e sjelljes, e kulturës, gjithmonë është tek pjesa e njerëzimit, se nëse ke kulturë, nëse ke sjellje, ke ndërgjegje, asnjë nuk mund t'i lishosh një personit të fizikisht, por të nuk di. Të ka ndodhur ndonjëherë të lëshohet dikush fizikisht? Jo, nuk më ka ndodhur akoma. Ndoshta është ai pjesa që jemi gjinia femërore dhe ndikon pak. Shpresoj nuk të ndodhë asnjëherë, se në ato momente e gjithmonë brenda 90 minutave gjithçka mund të ndodhë. Gjithçka mund të ndodhë. Sa ka ndikuar në aktiviteti fizik që ti ke, në trupin të, në ushqimin të, në gjithë shka në shëndetin të, si e para? Ushqimin për të qënë një sportistë e mirë, e sukseshme, dhe fizikisht e fuqishme, se sportit do aktivitet fizik shumë të madhë, por edhe shumë stërvitje. Për të pat një trup të shëndeshme, gjithë mund të të kesh një ushqim të shëndeshme. Kjo është fakt, jo që veç një sportistë e kupton, po gjdo njeri që është në e kupton që një ushqime shëndetshme gjithmonë bën një trup të shëndetshëm. Por ne si sportisti kemi edhe oraret e ndryshme të ushqimit, kemi pjesën e servitjes, si dalim nga njerëzit pasiv që janë. Se ne aktiv që jemi, dim edhe gjërat, jo dim gjërat që ti ham, po ham atë që na kërkon organizmi në ato momente, që të kemi energji për servitjen e ardhshme ose për ndeshjen e ardhshme, për të patur një fizik akoma më të mirë. Sa është e vështirë, a duhet të konsumohet ushqim para apo pas stërvitjeve? Gjithmonë pas stërvitjes, 2 orë mbas stërvitjes të konsumohet ushqim. Para stërvitjes 2 orë mundet? Kam dëgjuar se mundet edhe 2 orë përpara, jo vetëm. Jo, e kam fjalën që më fal se thash para mbas, para stërvitjes. Kërkoj ndjesë. Jo, nuk është problem. Para stërvitjes gjithmonë duhet 2 orë para që 2 orë para. Të tretet edhe ushqimi që nëse han brenda gjysmore, ha ushqimet, shkojnë stërvitje faktikisht i ndjesh e lodhur, e rënduar, edhe nuk stërvitesh, po edhe nuk e ushqyer, nuk e fuqishme, nuk e fizik akoma, organizmi është shumë i dobët në ato momente. Sa ke vajza në klubin ku edhe je referi ndoshta aty? Sa ka femrat e cilat vijojnë? Femra në pjesën e referimit, unë me krenarim, unë e cek që unë jam e Strugës, mund të them që e rrethinës së Strugës, fshati Zagraçan, ku në të cilën është i fshat i vetëm në Maqedoni, mund ta them që ka 3 refemra femra. Dhe ne i përshëndesim shumë. Gjithashtu edhe unë i përshëndesim, ndjem krenare për ato, si për vetën edhe për ato. Ndjem edhe ne krenarme, jo. Por besoj se mund të ata cekë edhe mos e haroj edhe Vjollca Izeri, e cila posedon licencën në FIFA, është referia e parë në Maqedoni që e ka një licencë të tilë në pjesën në shqiptare. Kështu që pse mos i ndje kapat e asaj dhe të arrija akoma më tepër. Më jep një frymëzim shtytës. E ke një person nga i cili mund të frymëzohesh edhe nga kush hapat edhe cilës mund t'i ndjekësh. Dhe nuk dyshoj se do të jenë hapat suksesshëm. Je një vajzë vërtet e aftë dhe nga ajo që arrita ta vëri këmbëngul shumë për të arritur. Sa duhet të jenë këmbëngulës të rinjtë të sodit? Ashtu si që edhe ti. Nëse do diçka në jetë, me punë arrit gjithçka. Se ne jemi mësuar pa munduar, pa këmbëngulje, ti marrim gjërat. Nuk mirën gjërat ashtu. Unë kur e mendoj që pe moshës 6 vjeqare, tani jam 21 vjeqare, gjitha ato vite karrieri kam bërë, gjitha ato vite sport, edhe ende nuk e kam arrit atë që dua unë. Kështu që mund të them që shumë vite janë, 15 vite në pyetje me sport, që jam marrë edhe s'mund të arri në atë që kam dashur unë edhe kur e mendoj që duhet akoma vite, dhe jo akoma vite, po gjithë jetën të servitesh të arrishat që kërkon, nuk është keqë, por duhet të cekë se me një vit ose 2-3, si thonë, si e mendojnë të tjere, ta si nuk arrijet sukses, gjithë mund të kesh një synim, një andër për diçka, të kesh një synim që unë këtu dëmëri, me vështirësi, pa vështirësi, do kushe ka rrugën e vetë dhe fatin e vetë, kjo është fakt, por besoj se me punë gjithë qka arrijet. Të faleminderit shumë edhe për këtë porosi, të cilën edhe i deri tek të gjithë që janë duke ndjekur. Çfarë planifikon në të ardhmen, ku do të jesh, në cilën ndeshje do të marrësh pjesë? Diçka për të ardhmen e afërt të na zbulosh? Parashikimi gjithmonë shkon sa më lart, që është e mundshme njeriu gjithmonë sinon pjesën më lart. Por nuk jam person që të marr direkt të hyp në maj, pa kaluar shkallët ndalë nga dalë. Dhe besoj se njërë të filloj prej Ligës Maqedonisë që të referojnë ndeshjet më kryesore që egzistojnë, pëse mos jemi unë ajo
referia femër që tjeti marrë në dorë ato ndeshjet më kryesore që janë në Maqedoni, por mandej në Europë mbetet e të shihet. Shpresojmë që të gjitha ëndrat e tua dhe të realizohen, të gjitha ëndrat, jo ëndrat, po të gjitha këto synimet të cilat ja ke vendosë vitës para, dhe të realizohen. Ëndra kanë qenë në moshën 6-7 vjeqare, tash janë vetëm se synimeve, qëllime dhe cilat tonë tjarishtë. Gjithë po në ëndër mu thëmë në moshën 6 vjeqare, se nuk e kuptoja ende konceptin e një sportiste, një karrierë, një diçka profesionale, nuk e kuptoja akoma, se isha fëmijë, mendoja veçëm e shkojnë karate, veç të atë pjesë e mendoja, konceptoja, veç akë karate. Do t'i rajë gjithë në shkollë. Jo, nuk e kisha, mund të themë se sporti karate së gjithmonë i ka njerëzit më të kulturuar në jashtë kornizës garave ose kornizës servitjes që ja. Gjithmonë janë më të kulturuar, nuk e mendojnë në këtë pjesë, gjithë ku shtot dhe i rafish, sa ke rafur, gjithmonë këtë pjotiva po. Të nuk shkoj për të rahat, jo shkoj për vetën tim, për të garuar, për krejtësin tim shkoj. Edhe këtë energia negative largohet. Por është normale, shumë normale, jo veç sporti karates, po edhe të ecësh 20 km ose 10 km në ditë e heqë gjithë energji negative. Por në që si ta cekë t'i këthej më pas që në moshën 6 vjeqare si kisha asë këto synime, këto andra që të bëjmë mundi kushin jetën ti, as pak nuk ishte kjo, të jemi e realë, se si fëmiti ndrëjsh këtë gjëra, s'kishte logikë. Po vitët që kalonin, gjëra ndryshonin, gjëra t'i kuptonin akoma më tepër, të rriteshim. Por gjithmonë gjdo në tërka që në pjesën e karates, që t'jem një trenere e sportit karates, t'jem një referë në sportin e karates, gjdo gjë ndërroja në sportin e karates, se nuk e kisha ndër këtë pjesën e referimit e cila nisi spontanisht, nisi nuk dhja edhe vetë si ta themë, si thënë gjërat e bukra ndodhin rastësisht edhe kjo mua pjesë e referimit ashtu e tillështë. Por më vjen keq, mund të them se për 15 vite në sportin e karates dhe u tërhoqa, pa u bo një trenere e karates, por nuk mund të them që pa u borë, se enda nuk jam borë, por besoj se të bojmë. Këto dhe e premtoj që unë të bojmë edhe trenere e karates. Shpresoj të kesh edhe klubin tënë. Po, inshallah, shpresoj edhe unë e kam andrë, se nuk mund të ashkel djersën e prindri dhe djersën time për kaq vite që kam argjuar, dhe mos kem asë një licencë, asë një diplomë si trenere ose si referet karates, nuk mund një alejo edhe vetës time, dhe besoj se dita ditës do kryet edhe kjo pjesë, por njërë për njërë jemi të udhëzuar në drejtimin e referimit, ku dita ditës më hapen dyrë të reja që duhet t'i mendoj gjërat shumë ndryqë, që duhet t'jeme pregatitur si fizikisht, si psikikisht, se nuk din edhe si vendosë, sa vendosë për t'mirë ose për t'keqë, dhe t'jesh në gjendje që t'i mendoj gjërat shumë gjatë. Jo gjërat sot për nesër, se sot për nesër nuk bëhet asgjë, duhet gjërat sot e për 10 vjet i mendosh, si mund të rrjedhin punët. Por dhe pjesën e referimi që jam këtu deri ku jam, mund të kam pas mbështetje, familja është gjë normale, por kam pas mbështetje edhe nga kryetari i referve të Strugës, nën kryetari Ilir Sela, të cilin e përshëndes dhe vazhdon të jenë mbështetës kryesor, si për mua dhe për gjinim femrore, pjesën tjetër që janë. Por besoj se asë trenerit karates, asë Ilir Selës, asë prinderve nuk mund t'ja shpërbleni ditë. Por besoj se me punë t'jenë të kënaqur edhe ata. Dhe t'jenë të kënaqur, ta që jenë edhe studente dhe pas përfundimit të studimeve. Shpresojmë që të gjitha këto ide, synime që i ke, do të realizohen dhe do t'je shembull që vetë se je për të gjitha femra, se sporti vërtet duhet jetë pjesë e gjithë se cilit për një shoftë edhe një vrapim, do shta në pas ditë apo në mëngjes, duhet jetë pjesë e jetës sonë. Në veçanti zhnisë femrore për arsye se hacim shumë edhe në raste, kushojmë edhe obezitet edhe mbipesh, si tek fëmijës, si tek të rriturit dhe vërtet që tani kemi të gjitha mundësit, të gjitha dyert janë të hapura për ta realizuar, për ta arritur një trup të shëndosh gjithë të tjilë. Por prej të them tek fëmijët, fëmija s'mund t'a kupton. Pa e shtyr prindri në diçka të miret me sport, se prindri është pjesa kryesore që të merë të vjetë tek fëmija, për qëfar është t'i aftë të bo. Nëse nuk është t'i aftë për diçka dhe një sport, pak të ta qonë në lojra argëtuese, të mire të fëmija me diçka, mos jetë pasiv në stopë, gjithmonë hasemi me problemi mbi peshtë, por tani më vjenë mirë se dita ditës edhe të gjinja femërore, ka ndryshuar gjëra që miren tani i shofin njëra tjetërës, se ne femërat më themi e pak gjeloze, në trupin jemi.
Po, mirë edhe kur jemi, se të paktën e rregullojmë e mbajmë trupin tonë. Po, dhe kjo më vjen mirë, por jo të kjo mirem... është xhelozi pozitive. Po, xhelozi pozitive mund ta them tek femrat. Por pse mos mirën edhe me sport profesionist? Pse jo? Ndishtoj akoma më tepër. Besa, bisejt shumë e këndshme është kjo me ty në këtë mëngjes dhe besoj që të gjithë janë duke u kënaqur dhe disa janë duke dëgjuar këtë bisejt mes ne dhe do doja të di nëse ke diçka tjetër që nuk e lam pa përmendë që vlen të potencohet mbi ty, mbi karrierën tënde. Ndoshta mund të kem, por momentalisht nuk po më kujtohet, ka shumë gjëra në sportin, në sport kam. Në sport kam gjithë jetën të fol, nuk kam marrim për sportin në jetën time. Por kisha një këshill të jap për si për gjinin femërore, që jam të cilat i përkrah dhe dua që jo të arrin sa kam arritur, por dua që të më kalojnë edhe mua. Si në pjesën e referimit, qoftë edhe në sportet tjera, dhe isha unë akoma më tepër krenare për të shohë gjinia femërore që ka arrit kulmin e karrierës, ndryshon mentalitetin tek ne. Se është një problem në tekne, në shtetin tonë, tek shqiptarët, por besoj se dita ditës me punë gjithçka dhe arrijet dhe e i pësha një këshilë që kur më sëndale synimet dhe andrat e tyre t'i vazhdojnë. Nuk është as pak problem ose negative kjo pjesë nëse mirësh me sport. I kësha lutë që edhe familjet, prindirit e tyre, që gjdo kusht ja hapte dyërt, qoftë gjinisë femërore, qoftë gjinisë mashkullore, të miret me sport, sepse sporti është shëndet mbi gjitha. Shëndet mbi të gjitha. Faleminderit shumë, Besa. Faleminderit edhe juve. Do të jemi sërish dhe do të kemi gjëra gjatë për çfarë të bisedojmë. Të dëshiroj shumë suksese dhe të gjitha synimet të realizojmë ti. Faleminderit shumë.